E hënë, Dashi. E hëna të gjen plot energji dhe dëshirë për të marrë iniciativa. Kujdes vetëm me nxitimin, sepse jo çdo gjë që kërkon përgjigje të menjëhershme. Një lajm i vogël pozitiv mund të të ndryshojë humorin. Demi. Kjo ditë kërkon qetësi dhe stabilitet. Mund të ndihesh pak i ngarkuar emocionalisht, por një bisedë me dikë të afërt do të të rikthejë balancën. Financat kërkojnë pak më shumë kujdes. Binjakët, komunikimi është arma jote më e fortë sot. Do të jesh në qendër të vëmendjes dhe mund të marrësh një ofertë apo një ide interesante. Kujdes vetëm të mos shpërqendrohesh nga shumë gjëra njëherësh. Gaforja, një e hënë emocionale për ty, ku familja dhe ndjenjat dalin në plan të parë. Mund të marrësh një vendim të rëndësishëm që të qetëson shpirtin, mos e mbaj gjithçka brenda vetes. Luani, energjia jote e rrezaton dhe të hap dyer të reja. Sot mund të marrësh një vlerësim apo kompliment që të motivon. Kujdes me egon në një situatë të vogël. Virgjëresha, e hëna është perfekte për organizim dhe rregull. Do të ndihesh më mirë duke sistemuar gjërat që ke lënë pas. Një çështje pune fillon të marrë drejtimin e duhur. Peshorja, balanca është çelësi i ditës, një vendim i vogël në lidhje me marrëdhënie do të të bëjë të ndihesh më i qetë. Mbrëmja sjell një moment të bukur. Akrepi, intensiteti yt është në maksimum. Mund të zbulosh diçka që nuk e prisje. Kujdes me reagimet e forta, sot kërkohet më shumë kontroll se sa pasion. Shigjetari, optimizmi yt të ndihmon të kapërcesh çdo pengesë. Një ide e re mund të jetë çelësi për diçka më të madhe në të ardhmen. Mos hezito të marrësh iniciativa. Bricjapi, puna dhe përgjegjësia janë në fokus. Edhe pse dita mund të duket e ngarkuar, në fund do të ndihesh i kënaqur me rezultatet. Dikush vlerëson përpjekjet e tua. Ujori, kreativiteti yt del në pah, mund të mendosh ndryshe nga të tjerët dhe kjo do të japë avantazh. Një takim i papritur mund të të ndryshojë planet. Peshqit, intuita është udhërrëfyesi yt sot, një ndjenjë e brendshme të çon drejt një vendimi të saktë. Mbrëmja është ideale për qetësi dhe reflektim.